Kush është gati për të shkuar tek Beautyfairi? Okej. Ju dëgjova kështu. Ne jemi nisur për tek Beautyfairi tani, është ditë e shtunë, ju e dini shumë mirë që fundjavat I kalon gjithmonë me mua, me vlogun tim, dhe do shikoj se çfarë do bëhet aty. Unë shkova dje faktikisht sepse dje ishte hapja e madhe, por normalisht nuk pata shumë kohë, duke qenë se u mora më shumë me takimet, takimet e gocave etj. Nuk pata shumë kohë që t'i kushtoja shumë vëmendje dyqaneve, që të shikoja më shumë tek dyqanet, shikoja se çfarë kishte. E do të tregoj edhe Sallën që do të bëhet nesër workshopi me mua, me Oltin, me Estelën. Kështu që po presi t'ja tregoj. Tani ajo bëhet tek palati I kongreseve, kështu që ne jemi rrugës, jemi fatmirësisht afër, që nuk besoj se do kemi probleme te kjo pjesa e vonesës, po gjithsesi ajo është e hapur deri në orën 9 ishte orari. Përveç kësaj, ajo që doja që të zgjidhja, domethënë duke qenë se do jemi në xhirime, zgjodha një orar dreke që të mos ketë shumë njerëz, domethënë shpresoj mos ketë shumë njerëz, sepse kur po flisja me Raldo, tha që ka pasur goxha lëvizje, ka pasur goxha njerëz dhe nuk do që na pengonin në xhirimet e planeve të ndryshme që mund të bëjmë për ju. Në mënyrë që ta shikoni edhe nëse nuk keni pasur mundësi që të vini, keni videon. Arritëm! Këtu përveç se është Panairin, është edhe Color Day Festival, kështu që janë të dyja, është një zonë shumë aktive e qytetit për momentin këtë fundjavë. Unë vdes për të hyrjen e pallatit kongresave. Ne adhuroj. Okej, tani po hy këtu brenda. Nuk e di se po I ku disa faktikisht, po e gjeta. Që nga super full, edhe mendova që nuk ishte njerëz se është orar dreke. Do I hedh një sy të gjithave, mund ta shikoni edhe ju tani. Okej, tani si në Cosmo Pro, unë do futem këtu edhe do bëj një foto me Beautyfairi. Kjo takova të Zajmina këtu. Po Zajmina nuk më ka follow. Shqipemi, do shqipe? Po, shumë shpejt. Tara! Faleminderit shumë. Mezi po prita të takoja, takova dhe janë më mirë. Faleminderit. Sara? Sara, po. Uaj, disa vetë kanë shkuar. Kemi përmendur ju Sara dhe Sara. Kjo është Sara. Mbasën dorë. Kjo është Sarushja jonë e dashur. Nuk jam vetëm unë këtu, është edhe Sara tjetër. Ja se mund të dyra ishte. Vazhdo. Ja, është zëm kjo vajt, është zëm. Sa bëre Sara? Lodha. Lodha vërtet? Por rëndësishmë shumë. Edhe unë mendova të vinë drejt tash, do të njerëz do të rrojë në telefon. Tu mbyso. Çfarë bëni pa mua një? Po ju ktheva. Ja, ju ktheva prapë. Kujtëm për prapë tani. Ti do të bësh stenda. Ti ke mundësi të ftosh një udhtim. Një në Zakët dhe një në Leskata. Kështu që ti një gjë në Panairin tonë, edhe ke mundësi çift për të shkuar 8 ditë. Këtë sapo do thoja u po e thaj sida. Ma e mua se ta shkruaja? E për të lutem? Pa çfarë? Ua, ta bëj një herë unë atë? Shpirt. Do ta bëj këtë kështu. Po, shpirt janë. Po, I stikti. U I sida. A mund të ta vendosum në vulën? Yes! Më në fund! Një, po fitove ti, do ikësh me mua, po fitove. Ka ishtë në thërë. Vendosa vulën tani. Si ke emrin? Arsenita. Okej. Po e fitoj? Ka ishtë po të them, të bëjë gati valizën unë. Faleminderit shumë. Tani jemi me këtë bebin këtu.
Që ka marrë gjysmën e Beautyfair. Të kishim fut gjithë stende, do kishim marrë gjithë Beautyfairin. Po, e marrë me më. Kemi tek cover. Më shko pak se nuk I njoh këto produktet. Përfajnë të. E di. Atëherë, më vjen shumë keq që ju ke mirë, si fillim. Tani, Sepse cover është një brand që të paktën mediat më kryesore në vend e përdorin. Okej. Kështu që është një nga produktet mund të them, si nga ana televizive, ashtu edhe nga ana e përditshme, është një produkt shumë I mirë. Okej. Dhe di kush është më rëndësishme nga kësaj gjë? Është një produkt që ka ujë, vetë, që do të thotë njeriu ka nevojë për hidratim, për një lëkurë të hidratuar, dhe nuk krijon as akne, as probleme, nuk mbyll poret, është gjithkohë struktura që merr ajër. Është super. Atë do provoj disa gjëra këtu. Do provoj çfarë do duash ti, faleminderit. Dhe edhe të parë të para. Okej. Do t'ja tregoj në unboxing që do bëj. Kemi. Tu përveç se janë ato maskat korane që I kam treguar 1 milion herë, edhe ky kremi anti-wrinkle, mami më shfiksoi me këtë kremin anti-wrinkle. Dhe më ka lënë porositë më thënë që Oh, sa e bukur kjo stenda. Më pëlqen shumë kjo stenda e klasit. Panairi dhe ka shumë njerëz edhe nuk po ma varen mua. Ka shumë njerëz që po pyesin. Anda? Shqyr që u lërove pa? Unë I kam provuar pothuajse se gjithë produktet e Coco Shopit, por ka ulje, kështu që mund të edhe të përfitoj kjo pjesë. Domethënë nëse keni ardhur gjatë ditëve të Panairit, keni marrë këtë kuponin me 10% ulje, që mund ta shfrytëzoni për blerjet e radhës brenda deri në datën 20 qershor në Coco Shop. Deri 20 qershor, kështu që e kapni. Po. Probleme me dermatitin dhe I ka shkuar edhe në pak fjalë. Ç'kemi? Dorçi. Mos më nxirr për të. Sigurisht që do nxjerr. Ajo është pjesa më e bukur. Pas ka ardhur highlighter sa të rinj që unë nuk e dija. Ka mund të bëj dush me këtë? Edhe kjo që ka super këtë nxime. Oh, zot. Për ditën e sotme, se nesër ju e dini që do rikthehemi përsëri. Bëm pak shopping. Të gjitha këto produkte do t'ju ja tregoj tani që do kthehem tek zyra, sepse do vazhdojmë të punojmë normalisht, po më pëlqeu shumë, ishte një vibe shumë I bukur. Më në fund çdo gjë është siç duhet tek një Panair beauty, dhe më pëlqen edhe që është në qendër që njerëzit mund të kenë akses shumë më lehtë, edhe që ishte vetëm pjesën e beautyt, domethënë nuk naqa, ishte si tamam si krishtlindje për mua. Ne po provojmë veshjet për seminarin e nesër. Jam tek altari që mbahet për këto veshjet super të bukura edhe të thjeshta. Kjo është veshja e parë. Normalisht me një kanatiere poshtë. Ndërkohë që po provoja këto, shikoj çfarë kam përpara dhe dua t'i provoj edhe këto, por dihet që nuk ka lidhje. Okej.
Kjo është Drilona. Hello. Shefja. Ta provoj tani atë? Po, do ta provosh edhe këtë, se është pak më mbyllur lart. Okej, se kishim këtë problemin e mbylljes. Edhe kam përshtypjen që kjo do të rri më mirë. Okej. Më pëlqen. Edhe mua? Më pëlqen. Ashtu siç thash. Shumë e bukur. Si zonjë. Jo, vërtet shumë e bukur. Ka dhe gjep atë? Okej, të provoj dy të tjerë. Është shumë pranverore. Po, me këto ngjyrat. Do sillesh pranverën Panairin. Apo si kanë edhe ngjyrat pranverore portokalli. Ne sa po zgjodhëm veshjen, nuk do ju tregoj sepse do ta shikoni nesër. Por ishte shumë e vështirë zgjedhja përveç faktit që disa nga gjërat nuk më bënin, sepse përndryshe do kisha zgjedhur më shumë se sa një gjë. Thjesht ishte e lehtë për mua sepse nuk më bënin, sepse kësajti kishin mbaruar gjitha gjërat. Kështu që mezi po pres ti vesh edhe shihemi nesër. Kemi, sot është dita e dytë e Beautyfair dhe sot kemi ato workshopin e vogël. Nuk besoj se është nevoja që ta them edhe një herë që jam vonë. Se ndodh në çdo video tonën. Të gjithë pjesën, domethënë disa sekuenca shumë interesante do t'i ndiqni sot. Nëse e keni humbur ose nëse keni qenë aty edhe mund të shikoni veten tani. Dhe mezi po pres që të arrish që t'ju takoj të gjithëve. Tani kjo është kënga ime e preferuar. Me kostum këto loko. Unë arrita më në fund, është tira ka ardhur e para, si një ndosë shumbullore. Çfarë do themi sot? Sot do themi sekrete, si ja kemi dalë që jemi të suksesshme në këtë punë. Kemi zgjedhur 4 personalitete të rrjetit, por jo vetëm. Ju uroj mirëseardhjen, Estela Uikës. Mirëpresim, Olti Ture. E ndjekim kush është personazhi i tretë, është një vajzë shumë e re, por që ka ndërtuar një gjë shumë të madhe me shumë këmbgulje. Mirëpresim Sara Karaj. Se vjen Sara. Do dali ke vlogu yt kë trajnimi sot. Mirëpresim një dorë të pyetje Irina Lala. Do të përballën e Sarës. Sara ka nisur si vlogerja e parë shqiptare. Vlogerja është një term që vjen nga video. Sara ka nisur me video, ka një kanal të saj në YouTube, ka 26 ndjekës. Ato që merren me make-upin veçanërisht e njohin shumë mirë Sarën, se duhet disa tipsa shumë të vlefshëm për përdorimin e make-upit, make-up tutorial. Dhe pastaj ka kapur një audiencë më të gjerë tani më nga YouTube-i, kemi dalë në Instagram dhe jemi shumë mirë edhe në këtë komunitet. Ka qenë shumë e vështirë Sara, ne kemi lexuar disa intervista të tua, 3 vite punë ke thënë ti, po çfarë do themi sot? Përveç se doja të tregoja gjërat që kanë funksionuar për mua, do të tregoj edhe eksperiencat që nuk kanë funksionuar për mua. Foto ato video, duke vendosur se prezenton si personazh kryesor,
edhe të ndryshojmë pak atë frymën e komunitetit shqiptar që në vend të mbështesim njëri tjetrin dhe këto krijues të pejgjeve, kemi tendencën të parajgjojmë, të komentojmë negativisht. Pra, bëjmë atë follow, atë like nëse ndjeni. Mos Që do jepja unë edhe për ta mbyllur të gjithë këto është që të jemi pak më mendje hapur, të mendojmë gjërat jo si vetëm reklam, por të mendojmë që ne po ndajmë vërtet eksperiencën tonë në këto rrjete sociale dhe po mundohemi shumë, sepse që të krijosh një foto, një video, çfarëdo gjë e qoftë ajo, është krijim si ka stila, nuk është vetëm merre produktin dhe nxirre aty. Edhe për brenda do t'i jepja, kështu që të bëjnë pak më shumë researche për target grupin, krijojnë buxhet për social media, sepse nuk mund të nxjerrësh si është ashtu, nuk nxjerrësh gjë, jam nga pleshti. Irina, për ta mbyllur në të. Shumë të jap me pagesë. Do vetëm një tikste. Në rang sugjerimi do t'ju sugjeroja të gjithë kompanive të planifikojnë. Planifikimi është gjëja më e rëndësishme që mund t'i bëni ndër bizneset tuaj. Zgjidhni profesionistët që ju bëjnë punë për atë produkt që keni. Faleminderit shumë që ishit me ne sot. Okej, kjo ishte e gjithë eksperienca ime këtu tek Panairi. Ishte një super panair, siç mund ta keni parë, edhe u kënaqa shumë edhe tek ajo gjëja e vogël që bëra tek masterclassi. Vazhdojmë jemi në videon e radhës, për Panairin, nëse jeni të interesuar mund të aplikoni për vitin tjetër. Faleminderit shumë që më ndoqët. Atëherë di që thash se mbylla videon, por kemi një pjesë të vogël që nuk e kisha xhiruar dhe tani kujtova që ta xhiroja sepse erdha në zyrë. Kam 3 unboxing për të bërë, 3 kompani që kam marrë produkte nga Beautyfairi dhe ishin të gjitha kompanitë që ofronin ulje nga 15 deri në 50%. Kështu që do t'ju tregoj shumë shpejt se çfarë kam marrë, që të mos ju avonoj shumë videon. E di që tani ishi duke ikur, duke e klikuar jashtë, por një surprizë. Atëherë këto janë 3 kompanitë që unë mora produkte, të ta filloj me Coco Shopin. Siç e pat, mora tek Coco Shopi këtë larsin, që vdes për këtë larsin sepse është perfekt për ditët që ikën nga palestra në shtëpi dhe nuk ke shumë nerva që të heqësh make-upin me detaje. Mora 3 highlighterat e rinj që ju i pat tek videoja që i provova dhe ishin super. Kam vendosur njërin nga këto, të parën këtu te kjo pjesa këtu dhe ka qëndruar super bukur gjatë gjithë kohës edhe disa veta ma kanë vënë re dhe më ka thënë çfarë highlighteri kjo përdor këto. Pastaj mora tek një kompani tjetër që quhej Cover, që ju edhe këtë kompaninë e pat. Mora këtë Fix Plusin, do të thënë fiksuesin e make-upit, sepse doja ta provoja a ishte mirë, a funksiononte, sepse jam gjithkohës në kërkim të fiksuesve që të jenë sa më të mirë. Pastaj mora këtë foundationin që ma sugjeruan shumë, thanë që e përdorin shumë në televizione, do të thënë që duhet i tregoj disa truke se si mund ta vendosni dhe të mos duket aq e rëndë. Më duk shumë interesante, më pëlqeu shumë paketimi, kështu që do ta provoj edhe këtë. Mora një laps të zi sysh, edhe lapsi i zi është shumë i vështirë për të qelluar në shenjë, sepse ndonjëherë ndodh që të bie poshtë, të jetë shumë i transferueshëm, kështu që do ta provoj edhe këtë lapsi. Mora edhe një buskuqin numër 25. Është një buskuq që kishte ato tonalitetet e lejla dhe më shkote shumë dje me veshjen. Pastaj edhe Fresh Line, mora disa gjëra të tjera. Nuk kam provuar produktet e Fresh Line-it më përpara, kështu që isha kurioze të dija se si janë. Mora këtë body butter, është një gjalp trupi. Mora një krem dhe moisturizing hair wash, do të thënë për të larë flokët. Një balm buzësh, gjithmonë jam në kohë për balmin e buzëve. Një krem duarsh, që kishte një aromë shumë të mirë se ishte me vanilje. Mora gjithashtu këndishërin e larësit të flokëve, që ishte këtu. Dhe e fundit, po jo më pak nga rëndësia, mora këtë shower gelin. Do shikoj se si do t'jenë edhe do t'ju jap mendimet e mia. Ky ishte shopping i vogël që bëm në Beautyfair. Dhe tani vërtet do ta mbyll videon. Ju premtoj, nuk do të vazhdoj më videoja pas kësaj. Pasit.